Dëgjom, dëgjom çik mirë Po mos çaj njeri se ka familjen ande Jo, valla, më dëgjom pak o vlla, o vlla, më dëgjom pak vetëm një sekondë se s'po shaj njeri unë, se nuk shaj njeri unë vlla, unë i shaj robt në afër e vlla, nuk shaj unë telefon e shoku. I ke ngatruar gjëra ti e vlla. Ore po unë s'dua probleme se këta nga ndërmena si. O vlla, dëgjo çik o vlla. Po dëgjo pak. Nuk i thash njeriu as bythqir as legen. Unë jo, këta çuna po hapin probleme o vlla, se më hapin probleme o vlla. O vlla, dëgjon çik. Tash ka me ata andej o vlla, kupton ti? Ore unë jam këtu ti më thua mua ata andej o vlla. Po mos shaj njeri o vlla, të lutem vlla. O vlla, dëgjon çik çfarë po të them ore vlla, se më plase po, fare o shoku. Po. Una jam këtu në Fier tani o shoku. Ti po thua mos shaj njeri. Una nuk shava njeri e vlla. Mua më thanë bythqir legen e vlla. Nuk shava njeri unë vlla. Po mirë e di, po e lema vlla, të lutem merre për kontakun. Una nuk di të shaj njeri e vlla. Thuj atij Klevit. Po do që të më shaj mua të më vi përballë ose të më nxjerr njërin tani në Fier edhe e rregullojmë tani unë vlla. Nuk shaj njeri unë shoku. Mirë, le, unë do futa. Tani unë do ta mbyll, do fus atë vlla. Më fal, do ta fus sqarohet dhe ai vlla. Ore, ja. Jo, jo, nuk ngatrohem me, unë le ta fus dhe Klevin të sqarohet. Më lini rahat, më ngatroni mua çuna. Allo. O vlla, po aman mos ta ngatroni ne vlla, se ne jemi një hallexhinj vlla. Nuk du probleme unë vlla. Unë ty të njoh mirë, Lungu. Si? Unë ty të njoh shumë mirë, po ti pse i bën këto gabime me mua? Ça gabimi vlla. Po ti pse s'e hap kur unë të them hape, pse s'e hap? Po nuk dua që të shajeni me ata, o vlla. Futa veç e Lungo mos u kthe me në topoj, vlla, e angër. Mos u kthe me në topoj. Nuk jam ata që shahen, vlla. Unë nuk shahem me asnjërin, o Lungo, nuk shahem unë, vlla. Po mirë vlla qetësohu të futa duhet me i zbut gjakrat ata burrë, e kupton vllain? Ore Klevi është kushëri me ju, me da Julin vlla. Po e di, po mua, shiko, po. Shiko mua, shiko. Po. Ë Ky Daj Julin e njeh mirë, edhe unë djalë Daj Julin e kam djalë teze. Aha. Dhe vllain e ju, pa i që rri andej në Itali, Torino, në Holland. Jo, jo, ai rri me mua, ai rri me mua këtu, këtu, rri me mua. A jeni bashkë jo vlla, bëj të fala vlla. E? Bëj të fala ta. Po lere ça të fala të bëjmë, po dëgjo mua tani, kur them unë hape, hape. Kur, kur ti s'e hap, tani unë ngelem çik keq e vlla. E kuptoj. Kur ai Mirë Shehu më thot mua të qi motrën, ai do ta qi motrën time kur të vi ora, ok, i thuj atij Mirë Shehut. Shumë faleminderit dhe unë o Mirë Shehu Do të takoj ty shumë shpejt. Qoftë se ti do të vish, do takim me mua, unë jam Dërmenas, hajde Dërmenas, te lokali Emin Genicës tuj, ose ku do te xhamia aty, ku të duash ti thuj, hajde aty, takohemi bashk, apo do të vi unë Fier, thuj atij Mirë Shehu, se unë do të vi thuj, dhe po s'të erdha, unë do të kap ku do të jesh thuj, Dhe, dhe ti do më qish ça ke them që do ma qish, se unë nuk them që do të qi gjë, unë nuk ta them, unë ta bëj me vepra, unë nuk ta them me fjalë. Ti s'më njef mua, fare, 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 fare. Kurse ty Lungo, unë të njoh, Se të njoh, ta thash, jam me mbiemër Gega unë. Po, po. Të njoh shumë mirë. Edhe për ty kam vajt dhe në Bolonjë unë. Kam vajt me një shokun tënd që e quajnë Visi. Nuk ta them mbiemrin, është nga fshati jot, nuk ta them mbiemrin. Ne se di kush është ne. E? E kam ndihmuar atë personin. Ti e ke ndihmuar kurse unë e kam ndihmuar prapa teje. Ah, ke ndihmuar prapa, unë e kam ndihmuar me sa kisha mundësi vlla. Po, prapa teje, prapa teje unë e kam ndihmuar, prapa Bolonja, e kupton veti. E, po e di se ndodhën ca ngjarje atje, kam dëgjuar, po, e di. E? E po këta lungo, këta langot nuk kuptojnë gjë. Po ça bër, ça ndodhi po? Ça bër po, ta verë, ça ndodhi? He vlla. Mos i bë blok, mos i bë blok. Um. Po vlla. Tani qetëso vlla, aman vlla, mos u ngatroni me këtu se jemi për qefa vlla, kupton vllajin. Jo, jo, dëgjo mua, dëgjo mua, ai mirë sheu, ai ai mirë sheu më tha mua do të qi motrën. Ai do më qi motrën mua, ai do do ma qi mua motrën, po kur të dua unë. Se ati mirë sheu i kam marrë dhe foton unë dhe të gjitha. Ate mirë sheu unë e kam shumë shpejt kështu unë edhe. Se unë s'para futem TikTok, vëlla, jo, as ma ndjen trapi për TikTok. Unë thjesht e di pse jam futur. Ja futur thjesht për te burazerin tim Gucin, që e dua fort, e kam zemër, edhe i them Gucci, kokën lart, mos ta haj kari për asnjërin. Se mua qim robt në terve këtyre. Mirë, o vlla. Dakor, o Guç, o Guço. Mos u mërzisni çuna. Po i Ure, po o, ba ça do Gucci. acarohemi, po ça do acarohemi nga ane. Një ekran. Jo, o vlla, unë e kam te Gucci, nuk dua që të mër, më, mërzitesh. Nuk të shikoj dot të mërzitur, o Gucci. Unë dua të shikoj që ti të jesh qef, vlla, të jesh allegro, të bësh jetën tënde. Bure, bëu pak, vlla. Të kam zemër. Mos ta ndij trapi për asnjërin. Vlla, faleminderit vlla. Do do dal unë vlla. O Lungo, Natën. Po vlla. i thuaj ti mirë sheut të më shkruaj pak Nuk e mua në njoh fare. privat ai. O vlla, po. Ore nuk e njoh unë o vlla, u fut unë dritare vet o vlla. Unë nuk njoh, nuk u njoh, e kupton vllain. Si të fut aty më the fut, futa unë. E, e unë po të them, unë i dhash emër mbi emër, kush jam, kush nuk jam. Në qoftë se do njeri sot fier, ta bie sot fier, unë thuj, Robin, të takoj ku doj trapi ty, dhe sqaroj unë thuj. Mirë vlla. Mirë o vlla. O Lungo, unë të përshëndes, ti je njeri pozitiv. Mirë u pafshim, Gucci. faleminderit vlla. Faleminderit vlla. Je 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 nip je nip pionër burr, mos u bëj kështu, mos u mos e ul kokën edhe. Rri djalë pozitiv. Shiko. Mos e ul kokën Gucci, dua fort. Faleminderit vlla. Mirë nata O vlla, Lungo, nata, kalosh kalon mirë. bukur vlla. Natën. Nata vlla. Nuk fus me asnjë çuna mos meni se unë nuk fus me asnjë. A ky as nuk shau as nuk bëri, kështu që nuk fus me asnjë, i futa të dy. Po jo nuk fus me vlla, na lera atë vlla, të lutem. Nuk fus me asnjë vlla.